Ça t'i bëj, më nuk më dëgjon. A, pra, dëgjoje gocën se jeni partner tashi. Nuk më dëgjon, o Tani. Nuk kam ça i bëj. Jo, jo, do i bësh se për atë punë nuk ka çka, s'kam ça t'i bëj. Ju do filloni Po është me bashkëpunoni dëshirë, nëse është me detyrim, nuk më dëgjon, ça të bëj, ha, Jo, jo. më këshillo Më ti vjen që je shumë më i keq. madh. Ti, ju duhet shkrini me njëri tjetrin për të ecë përpara. Po the ti, jam unë, bëj vetë ça du unë, atëherë do thotë, do të shu, jemi ne. Jemi ne të dy. Veprojmë të dy. Jemi ne, sot e ardhmja, jemi ne. E, fundja E, fundit, po qo, qo, qo. fundja fundit, fundja fundit, keni një qëllim një jetë. Po, ai ça qëllimi kishte? Tulla. Tulla, e djegni. Se ju paktën e keni diçka, mund të boni lojra të tjera të tjera, po ju Jo lojra, ju po jo ndërtoni, lojra. po pra, po ndërtoni një çift ideal, që do të thotë çift, jo tek ideal, por çift ideal. Faleminderit. Kurse Miri s'di ça do boj, ça do boj. Është shumë Se kjo është ideja, s'di ça do japi tash. Skema Tiranë gjithë, s'ka mo skema. Do të lënë një. Ulemi këto që të tashi rri dielli fillon- të shoh. Jo, dielli Okej. duhet. Tashi fillon telenovela. Ai filloi të zgjedhë tashi si mund të vazhdoj me telenovelat. Mbaroj koha ati, mbaroj koha.